Nuk ka ndodhur ndonjëherë që një padi, pra padia e ngritur nga Zoti balla, të jetë kapur, të jetë hapur, marr brenda një jave. Brenda një jave është dorzuar dhe pas një jave dhe për mua këtu është gjeneza e të gjithë politikesës, e të gjithë aktrimit dhe qëllimit politik të kësaj gjëje. Kontrolloje apo jo në papërsi, kontrolloje dhe më thuaj nëse është kështu apo jo. Duke i dhënë, duke i dhënë. Po patjetër se janë munduar dhe akoma nuk kanë ngritur akuzën. 3 vjet, duke i dhënë një armë të pamerituar zotit Rishë, se po të kishte vepruar më shpejt drejtësia, mbase sot e kishim sqaruar këtë histori. Tani edhe një detaj tjetër. Nuk mundem tani lajm shumë i shkurtër me dy llafe. Me një fjali. Do me thënë, pra për atë punën e aeroportit. Jo, e gabim atë. Pra për punë... Unë kam lajmë për gënjeshtrim të Vangjelit. Se po e lëve të Vangjelit të blenë. Atëre, hapsir publicitare, pas ta për gënjeshtrori njëri tjetërin? Nuk e kanë gjetur sepse prej 3 javësh ishte dhënë banesa me qira dhe në derën e ti është përgjigjur një shtetase turke. Verifikoheni këtë dhe mbasi ta verifikoheni, mos më kërkonin nuk di në mes Tiranës fakt se ku banojnë personazhe të rëndësishme të jetës publike. Se kam u lajmin komplet mbrysh nga. Hapësirë publicitare dhe pastaj dua nga regjia vendimin e Strasburgut çështja Froka i kundër Shqipërisë për parë precedentin juridik të saj që diskutojmë. Ka akuzë, nuk ka akuzë, kishte drejtë kushtetuesja, por patjetër duhet shkojmë, besoj që palët duhet bien dakord që duhet diskutojmë politikisht dhe jo vetëm juridikisht.